edhe kërkojnë termine me urgjencë në guan. Duhet me pas kujdes prindrit prej fillimit daljes dhëmve të parë të qumshit, që fillojnë rreth muajit 4-të pas lindjes. Edhe kompletohen rreth moshës 2.5 vjeçare daljen 20 dhëmve të qumshit. Edhe në 2020 ne kemi pa që mosha mesatare e vizita për herë të parë të dentisti ka qenë mosha 5 vjeçare. Edhe tek ai grupi fëmijëve numri i dhëmve në mesatare ka qenë 10 dhëmë të prishur. Domthon e kanë lënë me u prish 10 dhëmë, 20 dhëmë tek katëherë nuk e kanë sjell për vizitë, po ka pas dhimbje, ka pas shqetësime, ka pas infeksione. E këtu duhet me punu shteti, duhet me punu me ligje. Mandej duhet